Arsen, të përshëndes. Përshëndetje Aida, në fakt edhe pse fund vit prokuroria posaçme vazhdon të jetë aktive me procese gjyqësore aktualisht në këtë transmetim të drejtë për drejtë në Emocion Live, po zhvillohet në sallën e gjykatës posaçme kërkesa e fundit për këtë vit e Dionis Fredi Beleri, nga një ditë më parë ku rrëzua kërkesa për heqjen e arrestit në Burgaj, sot rikërkon sërish lejen e posaçme për t'u paraqitur pranë Këshillit Bashkiake të betohet. Është një seancë maraton, në fakt nuk mungojnë përkrasit simpatizantët e tij, por edhe deputeti Ivan Gjel Dule, i cili thuaj se ndjek çdo seancë. Mbetet për të parë se çfarë do të vendosë gjykata, ndërsa dy prokurorë, Dorina Beko dhe Adan Xholi, refuzojnë sërish të pranohet kërkesa e Dionis Fredi Beleris, qoftë për leje të posaçme. E nga ana tjetër, teksa kemi patur takimin e përmueshëm një ditë më parë me zotin Dumani, duke thënë se çështjet e korrupsionit zyrtare dhe lart vazhdojnë mbeten një fokus i këtij institucioni. Veprimet e një ditë më parë në kompaninë farmaceutike Delta Pharma, e cila është shitur në fillim të janarit 2023 duke u shitur tek një kompani dhe një shtetase polake, Delta Holding Group, aktualisht janë pjesë e hetimit. Çfarë ka ndodhur? Me vendim gjykate dhe kërkesë prokurorisë posaçme janë sekuestruar një sër provash materiale, thotë SPAK, të cilat janë me interes për hetimin. Një tjetër çështje, një tjetër procedim penal rezulton se është regjistruar ndaj ish-ministrit të Shëndetësisë zoti Ilir Beqa, teksa e njohur publikisht dhe sot do duhet paraqitet për masën detyrim paraqitje në orën 3:30 për çështjen dhe dosjen apo procedimin penal sterilizimi. Nga ana tjetër, çekapi po ashtu vazhdon të jetë hapur dhe ndiqet nga dy prokurorët të Lida Kaçkini, rezulton se një tjetër dosje është tashmë edhe në ndjekje të prokurores Dorina Beko. Për çfarë veprash penale, Emocion Live është interesuar pranë prokurisë posaçme dhe dyshohet zoti Beqa se ka konsumuar veprën penale të korrupsionit dhe të shpërdorimit të detyrës. Aktualisht ai është në hetim për shpërdorim detyre, falsifikim dokumentash, sipas 990 të kodit penal për dosjen sterilizimi, rezulton tashmë pas çekapit ka edhe një tjetër procedim penal. Por kush e ka bërë kallëzimin, si e ka nisur SPAK të hetim dhe për çfarë kontrate ose për çfarë korrupsioni realisht bëhet fjalë, SPAK përgjigjet se kjo është pjesë e sekretit hetimor dhe do ta mësoni sapo SPAK të përfundoj të gjithë mbledhjen e provave dhe procedimeve apo dokumentave në terren. Hetimet të cilat janë shtrirë jo vetëm në kompaninë Delta Pharma, e njohur si Delta Holding, aktualisht në pronësi të Eduard Curaj dhe Dorian Sadiku, me administratorin një shtetase polake, por edhe tek bankat e nivelit të dytë, tek hipotekat dhe transaksionet e parave jashtë vendit, ku sipas SPAK dyshimet janë se është krijuar një transaksion fiktiv për të fshehur pasuritë krijuara në formë e korrupsioni dhe shpërdorim detyrës, kur zoti Beqa ishte ministër shëndetësie dhe kontaktet me këto biznese private ai ka patur ndërmjet familjarëve të tij, herë si aksionere, herë si antar bordi. Po ajde. Ndërkohë, po të ndalemi pak se dhe sot që ka një ditë intensive, duket sikur gjatë fundi javës apo sipërkohën e donatën ndryshimit viteve, ulet le të themi intensiteti i punës, por kjo s'pas ka ndodhur, po shohim që ka ngjarje, ka zhvillime. Po përse për këtë analizës, çfarë vlen për të theksuar institucionet kryesore, besoj kanë mbyllur një vit me dosje të bujshme, një përmbledhje. Në fakt është e vështirë për të thënë që ky fund vit do t'i mbylli dyert e institucioneve të drejtësisë për shkak se pritet që ditën e nesme prokuroria posaçme të ketë një tjetër betejë në dyert e gjykatës, do duhet që në ora 12 të rinis seanca për shpalljen e vendimit për masën e sigurisë ndaj ish-kryeministit Berisha, sapo të dalë ky vendim gjykate, do duhet që SPAK më pas të bëjë një urdhër ekzekutimi, do të ketë apo jo një vendimare ditën e nesme. Njoftua gjithçka se do të shpallen datë 26 dhjetor ora 12, kjo gjë nuk ndodhi e më pas për të kaluar më 27 më 28 për të shtyrë më 30 dhjetor. Një bilanc ka bërë sot po ashtu edhe gjykata e lartë, duke thënë se të paktën në harkun kohor të dy viteve do të mundet të shqyrtohet i gjithë mali i dosjeve prej 24.000 procesesh, të cilat presin një përgjigje nga gjykata e lartë. Zoti Sokol Sadushi sot në një komunikim fund viti me media tha se brenda dy viteve maksimumi 2025 do të shqyrtohen të gjitha këto çështje. E nga ana tjetër po ashtu ai pranoi se
vonesa mbi 2 vite e shqyrtimit të një çështje apo një vendimarrje normalisht është tek kalima fati dhe është shkelje e ligjeve të drejtësisë, por kjo është një situatë të cilën sipas Sadushit ai tha nuk mund ta fshehi më. Nga ana tjetër për çështje me interes publik, përfshi dosjen e ish-ministrit zotit Semir Tahir, i cili është me rekurs gjykat lart, apo rekursin e marr për Maltezit, ai u shpreh se ato kanë përparësi, por gjithsesi janë kolegjet ato të cilat vendosin përfundimisht për fatin e daljes apo jo në seancë publike, ndërsa rikthyer tek SPAK ditët vazhdojnë të jenë intensive edhe për shkak se jemi në festa, do të jetë ndoshta vetëm e diela dhe hëna një ditë pushimi dhe të marr të mërkur të 3 dhe 4 janar 2024 SPAK do të rikthehet dhe pjesa më e madhe e prokurorëve nuk kanë edhe një leje të gjatë fund viti për shkak se dosjet hetimore, afatet e tyre, por edhe veprimet janë të tilla që konsiderohen konkrete. Mbetet për të parë në fakt pse SPAK sot është mjaft diskret edhe për ish-ministrin e Shëndetësisë zotin Ilir Beqaj, nëse do të ketë një tjetër komunikim akuze sot që ai do të paraqitet për procedimin penal të sterilizimit apo do të jap deklarime vetëm për atë, ndoshta mund të jetë kjo një strategji e SPAK-ut që teksa i paraqitet sot i komunikohet akuza re, ndoshta me mas sigurie, por gjithsesi është ende për të folur, është ende herët për të folur deri në orën 3:30 apo 15:30 kur ai do duhet të jetë këtu si zakonisht çdo të premte.